50% e programeve të studimi që ofron Universiteti Fan Stiljanoli në Korç janë përfshirë në procesin e akreditimit. Drejtori i Drejtorisë së Kurrikulës dhe Vlerësimit Institucional, Artur Prifti, thotë se 7 prej programeve tashmë janë akredituar duke marrë vlerësime pozitive nga bordi i akreditimit, 5 programe janë në pritje të vendimit, ndërkohë që 10 programe të tjera janë ende në proces. Sa i përket programeve që kanë marrë vendimin përfundimtar nga bordi i akreditimit, ato janë të shpërndarë në 4 fakultetet e këtij institucioni të arsimit të lartë. Sa i përket akreditimit të programeve studim, mund të themi që janë rreth 50% e programeve studimi që ofron Universiteti Fanoli që janë përfshirë në procesin e akreditimit. Nga këto 7 programe studimi e kanë përfunduar procesin e akreditimit dhe kanë marrë vendimin nga bordi i akreditimit, pra kanë marrë vendimin përfundimtar. Pjesë tjetër e programeve studimit janë në pritje të vendimit, pra rreth 5 programe studimi që presin marrjen e vendimit nga bordi i akreditimit dhe 10 programe të tjera që janë kryesisht programe të grupit të dytë që ne kemi aplikuar për akreditim, janë në proces e sipër. Pra që do thotë janë në procesin e hartimit të raporteve të vlerësimit të jashtëm dhe procedurave të tjera që ndiqen para marrjes së vendimit nga bordi i akreditimit. Programet e studimit janë nga gjitha fakultetet, që do thotë për pjesën e programeve që kanë marrë vendimin përfundimtar, janë nga të katra fakultetet, pra kemi programin bachelor gjuhë angleze të fakulteti edukimit, që ka marrë vlerësimin prej 5 vitesh nga bordi akreditimit, kemi të fakulteti shkencave, programi studimi biologi-kimi, që edhe aje ka marrë vendimin maksimal prej 6 vitesh nga bordi akreditimit, kemi të fakulteti bujqësis, është programi, janë 2 programi studimi agro-ushqim dhe inxhinieri agronomike, ku e fundit ka marrë vlerësimin prej 5 vitesh nga bordi akreditimit. Gjithashtu dhe te fakulteti ekonomisë kemi 2 programe studimi të cilat kanë marrë vendimin përfundimtar nga bordi akreditimit, financë kontabilitet dhe menaxhim, ky i fundit me një vlerësim prej 6 vitesh. Pra vlerësim përgjithsisht pozitiv nga bordi akreditimit. Universiteti Korçës ka 4 fakultete dhe në total 56 programe studimi, nga të cilat 7 programe profesionale 2 vjeçare, 25 programe bachelor, 21 programe master profesional, 3 programe master shkencor dhe 1 program doktorate në fakultetin e bujqësisë.